Kemi qenë në kontakt me autoritetet e Podgoricës. Para se të isha në parlament, para se të vija këtu, kam pas një bisedë telefonike me homologun tim për ngjarjen që ka ndodhur sot në ambasadën tonë në Podgoricë. Po merren masa nga autoritetet malazeze për të çuar para drejtësisë personat cilët janë identifikuar si përgjegjës për situatën. Kam shprehur gjithashtu shqetësimin tim homologut malazez që aktet tilla duhen ndalohen, duhen ndëshkohen, sepse marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Malit Zi janë marrëdhënie shumë të mira, të cilat në asnjë lloj rrethane nuk duhet që të vijnë në pikë pyetje nga akte që inspirohen nga forca të cilat nuk kanë për synim stabilitetin në rajon dhe perspektivën e qartë europiane.